4 grabitës i kanë bajtur në gatishmëri policinë e Shkodrës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë në këtë qytet. Rrethorës 13 të dielës uniformat blu u njoftuan nga banorët e një pallati se 4 persona, po realizonin grabitjen e një banese në lagjen rus, e cila është në pronësi të biznesmenit Sabar Shketa. Kaq ka mjaftuar që një numër i madh forcash të mbrinë në vendin e ngjarjes dhe të blindojnë objektin. Uniformat blu e kanë bajtur të rrethuar pallatin për afro një orë duke e krijuar madje edhe perimetër sigurie, pasi mendonin që grabicit mund ishin të armatosur, por në fakt, autorët ishin larguar nga banesa për para vendosjes së rrethimit. Pasi kishin tentuar hapjen e derës blinduar, 4 personat e braktisë në planin, kur dëgjuan sirenat e alarmit, forcat e ndërhyrjes së shpejtë u vënë në ndjekje, por pa sukses. Ndërkohë në prangë ra një bashkëpunëtor që me sa duket ishte pozicionuar disa metra larg pallatit për të dhënë edhe sinjalizimin. Sipas njoftimit zyrtar të policisë së Shkodrës, në shtëpinë e 58-vjeçarit Sabar Shketa u thye brava e derës, por kjo u bën nga vetë efektivët me qëllim kapjen e autorëve që dyshoi se mund të ishin fshehur brenda. Pas kontrollit në banesë, nuk u konstatua asnjë gjurmë tyre dhe asnjë shenjë vjedhjeje.